Libiane në Tiranë ka organizuar një pritje me rastin e 61 vjetorit të pavarësisë së Libisë, ku të ftuar ishin politikan, diplomat të huaj dhe përfaqësues të biznesit e medias. 61 vjetori i pavarësisë së shtetit libian ka mbledhur në ambientet e Hotel Sheraton, ambasador, politikan, përfaqësues nga familja mbretërore, personalitete të larta të besimeve fetare dhe të ftuar të fushave të ndryshme në Shqipëri. Në fjalën e tij, ambasadori i Libisë në Shqipëri ka përshëndetur të gjithë të pranishmit, duke i ftuar të bashkohen në këtë ceremoni të veçantë, e cila shënon 61 vjet shtet të pavarur libian. Ju falenderoj që jeni të pranishëm në këtë ceremoni të veçantë, e cila shënon 61 vjetorin e pavarësisë së Libisë. Ky vend jetoi në diktaturë për 40 vjet me radhë, dhe më pas më 24 dhjetor të vitit 1951 u formua Mbretëria e Bashkuar e këtij vendi nga mbreti Idris. Jam shumë i lumtur që jam mes jush dhe që përfaqësoj ambasadën e Libisë në vendin tuaj. Mbretëria e Bashkuar e Libisë ishte e formuar me 24 dhjetor të vitit 1951 nga mbreti Idris. Në këtë datë libianët shpallën pavarësinë në emrin Mbretëria e Bashkuar e Libisë. Më se 40 vjet, populli i Libisë jetoi në diktaturën e regjimit